Mirë, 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 mirë. Kishte unë, do të ta them, me njerë më pas, sa të flasësh me vajzat tona, me kolegët e mija, Jessica dhe Evan, ato kanë disa pyetje, cilave dua që ti shpërfaqesh me generozitet, këndvështrimi i tyre na pëlqen, i shërben show. Unë do të them më vonë, çfarë ndjesie pata nga kjo pjesë që ti sapo interpretove? Okay, jam kurios. Shihemi mbas pak. Okay. Si ndjesh? Mirë, Nëse do të mund të ktheni të kohën përpara dhe të ishit përsëri 20 vjeç, çfarë do të bëni ndryshe në jetën tuaj? Ha. Nga përsa i përket anës artistike, nuk do të kisha ndru absolutisht kur gjo. Përsa i përket shkollës, noshta diçka do të kisha ndru në i vetës. Si për shumbull? Ta kisha shfrydzu shumë ma te për shkollën në Shqipni. Më shumë? Po. Okej. Okay. Dim që edhe bashkëshortja juaj është muzikante, ajo është violinista, më falni pianista. Kur dhe ju muzikantët zakonisht punoni shumë në shtëpi, a grindeni për shkak të provave? Këto kohë të fundit, po. Po. Dhe me thanë, na këto 10 vjetë të fundit nuk punojmë ma bashkë, që nuk i bimë ma bashkë, se ajo konfidenca e male që ki me bashkëshortin o bashkëshortin, ban një mënyrë që nuk te i kalohet pak ai caku. Nërsa du të me kënë nga anën profesionale, du të me pas një loj distancet. Pra ndaj... Më përshkruaj me tre fjalë se çfarë është violina për ty. Violina është jeta. Jeta? Tjetër? Janë dhe dy? Është dashnia. Është puna. Është puna juaj. Për çfarë do ta sakrifikonit atë? Për çfarë do ta sakrifikonit atë? Unë thamë që kam sakrifiku shumë gjana për violinën. Shumë. Unë për shumë me bashkëshortën teme, shifëna nështëta 2-3 muaj në vit, si kur ti grumulloj gjithë ditë bashkë. Sa jo një anë, unë në anë tjetër, disa herë, shpinë tonë që kena zyrtare, shpinë tonë është në Parma, nga herë, bëhet si me kena vend takimit, për që të takohëna me njëri tjetën. Pa qëli, me qënë se ju keni pasur lidhjen me violinën që herët, që në fëmjeri, qëra me ndoni, a kishtë hequr në njerë dorë për e saj, dhe më thënë ka pasur momente në jetën tuaj që keni thënë stop, unë do të alej këtë gjësot dhe nuk do mere më. Po, kam keni vogërë, s'kam dasht, absolutisht mu ba violinist. Ka keni baba jem që ka insistu që unë të bashkë, s'kam absolutisht, unë ikësha nga shkolla, shkosha violinën teme, kam vullë si shtu. Po, si lindi dëshira, dherë sa për të ardhur se morët si profesion? Flitet dhe me thanë, atë që thamon flitet për atë vitet e pare, ishe 6, 7, 8, 9, 10 vjeç, dherë 12, 13, 19, 14 vjeç. Atëherë më në i filovi, ju shtërngova me 7-8 orë studim në dit, filova me marrë vedin. Plus më në i nga aja ko, kanë kalu shumë. Por eksi vjen duke ngrëndo. Po, djetë e po. Shqitur botën, keni qenë për koncertet në dhaja, triumfi juaj më i madhë. Aty ku e keni ndjerë vetën se gjdo vëgjë ka qenë vëndin e duhur, që keni ndjerë vetën vërtet plotësuar. Aja, në këto 15 vjetë, sidomos 15-16 vjetë të fundit, aja mesatarja koncerteve të mija në vit është rrëth 100-110 koncerte në vit. Ashtë pak e fështirë, pak e fështirë, po, kuptohet, mund të thamë koncerti i fundit që i kam ba me Filharmonia Orkestra në Londër, me Filharmoni në Londrës, në Barbican Hall.
aty ka kanë emocion shumë i madh se duke i rënë një sallë ku është salla e London Symphony, një ndër sallat më të njoftura të botës. Çfarë të them, në sallat më të mëdha në Tokyo, Suntory Hall, Bunkakai kanë teatri kombëtar në Tokyo. Këto vend ku keni qenë me pak fjalë i plotësuar, gjithandaj. Po, këto duke fol këto shtet, domethënë këto krye qytetet e mëdha, Washington po ashtu. Po. Ja, ka shumë, ka shumë, ka shumë. Po, ka rëndësi, dhe me thënë, qofë se në këto vende ku je, edhe takimi me personaje, ka të bëjnë. Me personaje, o me orkestrën, ose me një grup të vogël që t'jenë, që t'mushin, dhe me thënë. Jam kurioze të ti me qënë se dhe me bashkëshorë të njëni paka shumë letemi të një profesioni, pra, po. Muzikanë. Të me thënë, përveç kësaj anës që azieni, po ju si i merë një kritikat e saj, e kisham në këtë kuptim? Unë e fillimisht i kam marrë shumë keqë. Shumë keqë? Shumë keqë, absolutisht. Pse shqiptarë, këpër, ne nuk dona që nda kritikojnë. Na mund të kritikojnë. Por jo, ti marrim kritikat. Po, absolutisht. Me gjatë me kalimin e kosë. Po ju kundrejt saj? Ju kundrejt saj? Shumë kritika. Shumë. Jashtë zakonisht shumë. Aja, shkreta, ka kritika, ka, ka dhe punë më të mirë. Po, e ne kemi bërë jashtëzakonisht shumë koncerte bashkë. Kemi fillu, do me thënë, kemi bërë duo. Gjitha repertorin, ku është repertori më i rëndësishëm për violinë e pianoforte, kemi bërë bashkë. Po, më nëjë, kur martu, dirësa ishim të fejumi, ishte në regull, në regull puna e raporti, mund të bashkëm dhe muzikë, mund të vazhdoshim e të bishim bashkë. Por, në momenti që u martu, ndryshojnë. Ndryshojnë, që që... Po me ndikuan këto kritika, si... Po, kritikat kanë ndiku pozitivisht si të unë, si të aja, se na vazhdojmë, sot e kësaj dite, e mështesim shumë njëri tjetër nga ana profesionale. Jena, gjithmonë, nuk jena në konkurencë, kuptohet, se mund aja ka ambientin e saj, dhe me thënë të muzikës, unë kam ambientin temë, po në një mund, aja, jena për rritjen tonë profesionale. Pa tjetër. Falenderojmë shumë që isha me ne. Falenderojmë. Tani është momenti që të ndjekim i sertin me jetën artistike pas Alinës. Io il maestro Pavaci l'ho conosciuto un anno e mezzo fa, qui, al Teatro Petruzzelli, e lui è sempre stato la spalla, il leader di questa orchestra. Abbiamo fatto un'opera e due concerti. Poi lo so che il maestro Masel lo rubava sempre al teatro, sempre perché l'ha lo detto vuole. Prima. Sì, allora va in Qatar, va al suo festival a Castleton, no? Allora dopo è stato un piacere ritrovarlo qui. E lui è un carismatico, si porta dietro tutta l'orchestra, cioè quando suona lui comunque l'orchestra reagisce in modo diverso. E questa è una cosa molto importante. Per... Quali sono le caratteristiche di un primo violino? Beh, chiaramente deve sapere come tutti i segreti, diciamo, deve conoscere innanzitutto tutti il repertorio, sì, senz'altro, però anche proprio tutti i musicisti che compongono la sua fila, nello specifico i violini. Poi anche sapere cosa dire alle viole, ai violoncelli e ai contrabbassi, quindi tutto, diciamo, il comparto degli archi deve sapere esattamente. Quando un direttore magari chiede un effetto particolare, lui deve sapere tecnicamente come si fa. Lui è un grandissimo lavoratore, ci tiene tantissimo. Un paio di storie posso dire come esempio, no, di come lavora. Il fatto che stavamo facendo la prima opera e a un certo punto finiscono le prove, allora io vado via dal teatro perché le prove sono finite, poi ritorno dopo 3 ore e... Era ancora lì? Sì, era ancora lì con tutta l'orchestra che le aveva tenuti per studiare di più, no? Eh sì, cioè extra orario, no? Senza pagare di più né niente, no? Per cui c'è questo... E tutti si sono fermati? Eh sì. Okay. Grazie. Grazie mille. E grazie che ti abbiamo rubato, scusami, questo tempo. Grazie, grazie mille. Grazie mille.
place I'd rather be. Violina është punë, është pasion, dashuri, po do ta bëj pastaj këtë pyetje. Pasioni përveç violinës, përveç muzikës. Si thash edhe përpara janë artet figurative, po. Po, kam un jam edhe koleksionist. Jam koleksionist i pullove post. Ah, kam koleksionin gjithë koleksionin italian. Edhe jam i specializuar në pullot e postit që kanë të marrë nga fotografi. I specializuar që të thëmë? Po, se du të kesh një të farë, kur je koleksionist, du të specializuar një drejtim, që të ketë vlerë, dhe me thënë, edhe koleksioni. Edhe unë kam ato janë këto pullot e post, ku janë imazhet e veprëve të artit. Të Italisë apo gjithë botërore. Po kuptoj Italia ka një pasion që i vogël? Ka lind qysh i vogël. Isha 4-5 vjeç, ishte daja që e kishte këtë pasion, daja. Atëherë makale. Luje me pulla? Absolutisht. Absolutisht luje me pulla, me libra aty ku është faqe të parë, faqe të dytë. Absolutisht. Mandej kam koleksion tjetër piante grasse. Ah. Janë bimë, domethënë që janë kaktuse, kam rreth 130 voje të ndryshme. Po ku? I kam në balkonet, e mia, në shtëpinë që kam këtu në bari se për shembull kam edhe disa hallë në Parma, por me qenë se këtu klima është shumë më mirë, dhe ato mund të rezistojnë më tepër, ndërsa në Parma nuk rezistojnë shumë. Koleksion tjetër, po kjo është një diçka më tepër personale, e whiskyve. Ah, whisky amerikan, skocez, irlandez. Dhe edhe whisky. Po, fal edhe ultimeve. Po, fal, kjo është edhe fal edhe ultime të shumta që kam. Pace, jemi tre vetë, siamo in tre adesso. Beh, ti presento mia moglie. Io mi sono presentato, ma presentalo anche a tutti. Beh, a lei, me sì, perché sono qui. Lei è mia moglie, è Carmen Santoro, pianista. Piacere. Siamo insieme da tanti anni ormai, sposati da 15 anni. E ho detto tutto. Paci per me è l'uomo migliore che esiste, intanto. Ha tutte le qualità possibili, le migliori qualità che può avere un uomo. È forte, è coraggioso, ha una grande personalità, è un grande musicista, poi essendo io musicista questa è una cosa molto importante per me. Cin Gzuar e a voi. Grazie. A voi. Ne kemi mbritur në fund me buzëqeshjen për hir të vërtetës lehtësisht memorizueshme të zonjës Pavaci, e cila nuk mund të ishte këtu për shkak të një agjende të ngjeshur personale. Nuk ka qenë mundur që tufën e madhe me lule të publikut tënd ta jepte zonja Pavaci nga Shkodra, por kemi zgjedhur një personazh interesant i strukturës Pavaci praktikisht. Ajo është vajzë e re, është violiniste o studion, është mbesa jote, dhe unë do të ftoj tani Kristian. Do ta rikthejmë dorë trokitjen vetëm pas një minuti. Kristiana, ti mund t'ishe bërë mjek e shkëlqyer.
Mund t'ishte, mund t'kishe punuar në Bankën e Shqipërisë, rrogat më dha bëjnë dhe qef. Mund t'kishe qenë pjestare e Partisë Demokratike të Shkodrës për të mirën e Shqipërisë. Nuk të është mërzitur violina, nuk është mërzitur violina me ju ose ju me violinën në këtë familje? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Je e përgatitur të bësh të shënjën këtu normalisht. Normalisht. Je e përgatitur të bësh sakrifica? E kërkon profesioni. E kërkon profesioni. Ke nevojë për një duartrokitje paraprakisht me të dhënë që të të heci mirë gjatë gjithë jetës? Po jo. Po mirë atëre, për dy violinistë që kemi në skenë. Kushtësitja, falenderit. Falenderit shumë. Duke falenderuar Paçin për praninë e tij të rëndësishëm në një mbrëmje që ka rëndësi për ndërmjet të tjera se na jep kënaqësi, por edhe se edukon një pjesë të mirë të publikut shqiptar, jep gjithashtu atij një sinjal miqësie, vlerësimi, mirënjohje, karakteristika që her pas here i nëpërkëmbim me dhe padashje. Faleminderit. Ftoj me gjithë zemër, ftoj gjithashtu duar trokitje për dy vajzat tona, që këtë javë kanë pasur suksesin e tyre. Ne bëhemi gati të dashur teleshikues, bëhemi gati sepse javët që vjen, do të vi e ftuar në këtë studio, unë i bëj ftesë të gjithë publikut të ndjeshëm të orientuar drejt artit në Tiranë, të vi në Agon Channel, të lidhet me produksionin, sepse vjen e ftuar praktikisht një nga sopranët më të mëdha në botë, më e madhe shqiptare e momentit. Ermonela Jaho, dua t'i kërkoj personalisht se mos këndon për ne Il mio bambino, caro, shpresoj shumë t'a bëj. Por edhe në qoftë se nuk e bën ne, o ta duam shumë, sepse është vajzë shumë e talentuar. Nga ne këtu në studio, një duartrokitje e madhe për ju. Miru ta kofshim të shpejti. Ne qëndrojmë pak këtu derisa të dalim me transmetimin.